dhunjes duke ardhë, pashte ura e zalit, me dhjetra njerëz, sa po ka përfundu parti në një prej lokaleve tona që unë tani kësha shfrytzu rastin dhe i kësha bu publikisht, një thirje ati zotris, që për hatër të këtyre dhe ditve, pronarit Space Clubit, e ka emnin Adnan nëse zgaboj, i baj thirje t'i frigohet Allahut dhe boll mo me këto parti dhe me këto organizime që janë burim i degenerimit. Nuk është mirë njeriu me këqyr vetëm interesin e ti personal, qka po fiton e me i degeneru të tjerët. Kam jaftu, 10-15 parti ka pas vetëm gjatë Ramazanit, let i frigohet Allahut aj dhe të tjerët dhe më spakun këtë dhe ditë që në fundit. Kur Allahu te baraka wa taala me mirësitë e tij i zbret begatitë e tij, të jemi të kujdesshëm. Për ato të ndëruar vëzër, Allahu fuqiplot nuk ka nevojë për ibadetin ton. Mirë, po nëse ata 10-33 janë tani te ura zallit dhe as ata vet nuk e din pse janë të zgjuar. Me bo me shku me i pyet, pse jeni zgjut ju në këtë kohë? Pse jeni të zgjum? Çka bëni ju në këtë kohë? Për çka po rrini këtu? As ata vet nuk e din se e kanë qregullu komplet orientimi i tyre, ata janë të dezorientuar. Ndërsa ne e dim pse jemi këtu. Ne e dim pse jemi këtu. Ne kemi ardhë me i marë mirësit e këti muaj, insha Allah. Ne shpresojmë me godit dhe me e qëllu natën e madhe të kadrit, e cila ka vlerën e 8000 muajve. Ne e dim qëllimin pse kemi ardhë këtu. Ne e dim se kemi ardhë me i bo Allahu te baraka wa taala. Në të qaste të